këngë, vi me hare dhe me një energji shumë të mirë. Muzika që bëhet këtu në studio në Vision Plusit vjen në çdo zemër dhe në çdo shtëpi shqiptare. Ne sjellim dashuri dhe ju na prisim me shumë dashuri si tani. Dhe me që e theksuam dy herë këtë fjalën dashuri, a lejohet që të urojmë edhe sot ne festën e dashuruarve, megjithëse jemi një ditë më pas. Gëzuar çuna dhe goca, gëzuar dhe ju publiki dashur. Dhe një duar trokitje e si gjithmonë, bendi ton, gëzuar edhe ju, të dashur. Por, sigurisht, tani është momenti të presim artistin e kësaj mbrëmjeje. Ai është një mjeshtër i këngës, që vjen nga përtejku firit. Është një interpretues plot klas, plot elegancë, për cjell këngët tradicionale. Një profesionist i vërtet, një zë i shkëlqyer dhe i pasër kristal, si burimi i drinit në strug. E pra, ai vjen pikërisht nga Struga dhe është Selami Kolonja! Mirë se vjen, Selami! Shëndetje, mirë se vjen! Mirë se vjen në spektaklin muzikor më të dashur, për ata që e duan artin dhe muzikën e vërtet, por edhe zërat më të mirë të muzikës në mbarë trojet tona. Shumë kënaqësi që të kemi sonte. Faleminderit shumë. Në fakt, ti je një tosk i Strugës që këndon jo vetëm në toskërisht, por edhe në gegnisht. Tani, orkestrën më të mirë shqiptare, ja ku e ke. Na ka ngel veç me zgjedh këngën. Faleminderit shumë. Vetëm shkurt do doja të falenderoj Vision Plus për këtë mundësi që na dhan. Do doja një falënderim për tre djem të mrekulluar, Pandin, Bledin, Laçon dhe Adrian Hilën. Dhe një falënderim për mjeshtrit e orkestrës me në krye Altin Lakaj. Të komplimentoj dhe ty për mbrëmjet të mrekullura që na ke sjell në çdo shtëpi shqiptare për çdo javë. Të falenderoj dhe vlerësoj vërtet fjalët tuaja, do t'ju lëm me Ishe Vogëlushe dhe Dritë Ma Pak e Synin. Po? Janë dy këngë të cilat janë poezi të Lazgush Poradecit, të kompozuara Enkas për mua në vitet e 90-ta nga kompozitori Naim Gjoshi. Le të dëgjojmë Selami Kolonja. Faleminderit. Treti more më
më pushtove Të ku fa në gushë ti më turpërove Pa po hule kryet e shkove vajtove Materiali dytë i përzjedhur është një materiali bukur i Shqipërisë mesme. Shijoni.
Bache, bache, me zambake. Bache, bache, me zambake. Sa të pash u bosh marake. Sa të pash u bosh marake. Oja. Bache, bache, me se frigena. Bache, bache, me se frigena. Kur të pash, më lujti mendja. Kur të pash, më lujti mendja.
mesi O bubu si bën ka ky S'pas ka badi një mesi Jarëna, jarëne Lala të ka qan aman aman Jarëna, jarëne Lala të ka qan O jarëna, jarëne Lala të ka qan aman aman Jarëna, jarëne Këto janë magjistar. Këto janë magjistar. Këta janë të mrekullueshëm, janë orkestra e këngë, mo jemi krenar që kemi këtu. Tani le të fantazojmë pak, po dhe të krahasojmë njëkohësisht. Drini Zi niset prej Struge, ndërsa Drini Bardh buron nga Kosova dhe të dy bashkohen në tokë shqiptare. Kështu, ti nga Struga dhe një artiste që do të vijë tani nga Gjilani, bashkoni këtu në studion e Vision Plusit. Por cila është kjo mikesh që vjen nga Kosova? Është në fakt mikesha e parë e kësaj mbrëmjeje dhe ajo është Enkeleda Arifi. Mirë se vjen në kuqe. E dashur, shumë e çuditshme që po takoj një vajzë shame që jeton në Kosovë. Ti tani si e ndjen veten më shumë? Si prej Çamrie, a si prej Kosove? Unë vazhdoj të ndjehem Çame, kudo që jam. Në fakt do doja të dëgjoja edhe dy fjalë për Selamiun dhe bashkëpunimin me të. U bën shumë vjet tashmë që jemi miq, që jemi kolegë. Punojmë bashk, takojmë i shpesh, bashkëpunojmë, ribashkëpunojmë të dy me kolegë të tjerë, sepse kemi shumë rreth nesh. Dhe gjithmonë është kënaqësi dhe ndihemi shumë mirë në shoqërinë dhe në bashkëpunimin e njëri tjetrit. S'paku për mua është kështu. Faleminderoj shumë. Faleminderit. Faleminderit ty. Për më njëre ju përgjigje gatishme. Faleminderit. Bëhet shumë qefi, dy miq, dy profesionist janë bashkë, punojnë bashkë, kush e di dhe për sa vite tjera. Enkeleda dhe Selamiu. Faleminderit.
Jo vetëm ekziston në shoqëri, por edhe këtu, aty në... Faleminderit. Të punoni bashkë në skenë. Në fakt është momenti për një mesazh publicitar, prandaj unë e Keleda do të ftoja që të ulesh te këndi të ftuar. Faleminderit shumë. Dhe të shijosh spektaklin edhe mikun tënd, por edhe juve Selami mund ta shoqëroni, pse jo. Pushon. Faleminderit. Në këtë muaj të dashuris, dhuro dashuri pa interes vetëm në GoTek. Përfitoni deri në 50% ulje dhe blini gjithçka me 0% interes.
Po, e dëgjua të mirë, mund të blini gjithçka me zero interes, përfshir edhe celularët. Oferta është e vlefshme në datat 10 deri në 15 shkurt në të gjithë rrjetin GoTech Electronics. Go Love, GoTech. Publicitet. Thank you.
sa hati. Me tulla te tua moj, si a grep sa hati. Valër shtë kam bërë moj, që s'të deli nati. Valër shtë kam bërë moj, që s'të deli nati. Ja moj, ja me mirë moj, s'ja moj, s'ja me mirë. Shumë të bukur të tavernave tona ku shmiset me bëse vda në moshë në pleqërisë. Să-i
as kush se do, se ma jo nuk e pranon. Të del një thin, të del një rruth, mosha i kërko a shko. Të del një thin, të del një rruth, a mosha i kërko a shko. Pak dashuni, asa mal moj manushaqe, asma fal pak dashuni. Dina një zmetje, e sa i bute, i morem qafo pleqe tri. Dina një zmetje, e sa i bute, i morem qafo pleqe tri. Të bukur artizane lumës. Publikum që shtu i pranishëm një duar trokitje për ju që jeni gjithmonë këtu për neve. Që vini dhe shioni çdo herë dhe çdo javë, çdo këngëtar këtu, profesionist që këndon në këngë moj. Dhe tani Selami le të qëndrojmë në një moment më familjar të karrierës tënde. Kohët e fundit gjithnjë e më tepër je prezent përpara publikut së bashku me djalin e madh, i cili të është bërë shok, të është bërë krah, të është bërë bashkëpunëtor dhe një koleg. Ndjesi
kënaqësi dhe përgjegjësi bashk. Taulanti është djali talentuar, nuk e marr kot me vete. I kryen të gjitha obligimet më mirë. Ai është këtu pas nesh, i është bashkuar bendit ton si një prej instrumentistëve, por në fakt nuk është askush tjetër përveç se Taulant Kolonja, djali i Selamiut, një duartrokitje për këtë surprizë, le të themi, shumë të bukur. Dgjoj, vajza ime ka filluar të mësoj piano. Dhe kur ju pash të dyve, djali shoqëronte dhe ti këndoje, mendova. Mendova sa bukur do vinë një kohë që Arja do më shoqëroj dhe unë do këndoj. S'ka kënaqësi më të madhe. Nuk ka ndjesi më të bukur. Një duartrokitje për prindrit artist që bëjnë fëmijë artist. Po nuk e thot i madhin ai infrashrit tek i biri i të gjati që rron sot në jetë, është fshehur jati. Kjo është fjalë vërtet. Oh. Fjalë me mend, fjalë me vend. Babe Bir në skenë. Faleminderit. Tash me Taulanti do të këndoj një këngë të cilin e kam shkruar vite përpara. Titullohet Kur të zemëroj. Ti e mal, ti e
ti e kënga ime. Faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit. Paulan Kolonja dhe Selamiu na krijuan një atmosferë ndryshe, publiku po shionte. Ndërkohë, ne duam pak pushim apo jo? Po, pse jo? Le ta themi bashkë. Për pak. Publicitet. Kemi publicitet. Përsëri së bashku të dashur dashamirës të spektaklit Këngëmoj në një natë me artistin e shkëlqyer Selami Kolonja dhe miqtë e tij. Dua të dalim pak tek biografia jote artistike. Diplomuar në Prishtinë, pedagog në Universitetin e Arteve në Tetov, shumë aktiv dhe prezent në mjaft evente muzikore në Tiranë. I e gjithmonë në lëvizje, në kontakt me publikun e të gjitha trevave, megjithatë gjithmonë rikthehesh në strugën tënde. Je shumë i lidhur me vendlindjen. Më shumë se ç'duhet ndoshta, për shkak se struga është aq e bukur sa ne nuk e duam, e dashurojmë. Unë kam Eneda, kam shumë shokë miq të qyteteve dhe viseve tjera që më thonë se janë bezdisur me qytetet e tyre. Çdo strugan pyesni, jo që e duan, por pafundësisht e dashurojnë strugën. Kjo është arsyeja që nga do që shkoj, ati ndaloj, ati ndaloj. Ne erë mbasere bëjmë pjesë të udhimeve tona dhe kam vënë që struganët janë njerëz të qetë, të kulturuar, të dashur, ke shumë dëshirë gjithmonë të rikthehesh në strugë. Poeti madh Bajroni thoshte në të zënë të nata diku në rrugë, shkoj e flinë në strugë. Oh, shiko, bëndalim një profesor. Ecim dhe vazhdojmë me programin, me qëfar do të vazhdojmë, Selami? Tash do të vazhdojmë me dy këngë të bukura të asaj zonës tonë, dy serenata të strugë, Pogradec dhe Korçë. Shkëlqyshëm, me zi presim të kërcejmë. Selami Kolonja. Faleminderit. Kisha kra të fluturonjë larg të qelli pambari, në krahror do të shtërgonja dhe me mal do të pushtonja, se që tret ju shpirti. Në krahror do të shtërgonja dhe me mal do të pushtonja, se që tret ju shpirti. Zumali për të pare, për ata si plot me magji, se për ty unë hiqem zvare dhe për ty do së dhe vare, por ti ri e që të ri. Se për ty unë hiqem zvare dhe për ty do së dhe vare, por ti ri e që të ri. Qetë moj semra ime, si që kem betur gjerë tani, mos me ndohë për tardhme time dhe u shoftë kjo jeta ime, ta shuro tjetër njeni. Mos me ndohë për tardhme time dhe u shoftë
kjo jeta ime, ta shurot jetër njeri. E mos me ndo për tarë mërtime, dhe u shot kjo jeta ime, ta shurot jetër njeri. Ajde vërshitës, më jep të pi, të lutëm zire verën jashtë. Këtu më lërë, a fërt më ri, të pi të dehem sa të qajë. Ajde vërshitës, më jep të pi, të lutëm zire verën jashtë. Këtu më lërë, a fërt më ri, sap të qaj. Shortime të ndë nuk i ndje, dhe verë do piu sap të shuhe. Jam beqar dhe pota dhe pretime të ndë nuk më dure. Time të ndë nuk i ndje, dhe verë do piu sap të shuhe. Jam beqar dhe pota dhe premtime tënde nuk më dure. Qene shtrejta vero, të qe të bën si më të ri, të ndizë gjaku me një her. Ajde vërshitës, me jep të pi, sa më për qene shtrejta vero, të qe të bën si më të ri, të ndizë gjaku me një her. Do të vazhdojmë edhe me një këngë të dashur dhe të bukur për të gjithë ju, A Kanuja të Burime. Kujtja për një moja tona.
Po, zdisht të temi, një lumët. Bravo, jam orkestra. Jam njështër të vërtet këto. Sigurisht. Po, një urim dhe duar trokitje e madhe për ty që na ke sjell sot një super atmosferë në skenën e këngë moj. Faleminderit, faleminderit shumë. Unë dua të qëndrojmë pak tek momenti krijimtarisë tënde. Disa nga këngët e albumeve të tua janë kompozime që mbajnë firmën tënde. Cila do të veçoje si më të spikaturat nga to? Eneda janë shumë, janë pa fund, por unë do të veçoje sonte një nga këngët më të dashurat publiku shqiptar nga do që është ai. Do të këndojmë këngën bashkë me Djemt Poçari në një version të cilin e ka riorkestruar Altin Llakaj, mban firmën e poetit ton të madh Dritro Agollit dhe muzikën e Naim Gjoshit. Jam shumë kurioztare ta dëgjoj. Faleminderit. Shqiptar, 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 shqiptar
pasar Në dyqan Ka ko Që se kam Dje Me çfarë pasioni dhe çfarë Faleminderit. Devotshmërie djali jot të shoqëron gjithmonë besoj, jo vetëm sonte, që është nata jote speciale. Shumë herët është mësuar dhe edukuar se fjala shqipe zblihet në pazar. Dëgjoni, duhen shënuar këto. Ka thënë një 3-4 fjali shumë të bukura, janë postulate. Dhe ndërkohë sa mendohemi për këto postulate, le të bëjmë pak publicitet. Kemi për një udhtim të bukur sonte, Selami, një udhtim për mes këngës nga Veriu në Jug, brënda dhe jashtë kufive, por... Më duket se këti udhtimi mungon diçka, një mysafir. Kemi ende kohë. Do të kemi një mysafir nderi sonte në këtë mbrëmje. Dhe jam e bindur që kombinimi me të do të jetë jo vetëm në nivel profesionistësh, por do të shkojë drejt në zemër të publikut. Dhe në fakt edhe ai është një tenor si ty. Është një profesor si ti, është një mjeshtër i interpretimit, një zë brillant. Zonja dhe zotrinj, Kastrio Tusha! Mirë se në erdhe, profesor. Mirë se i gjeta. Suksese. Faleminderit. Mirë se vjen. Mirë se i gjeta. Profesor, si ke kalu këto ko? Je mirë? Mirë shumë, si shumë shef. Me zanin pish. Mirë, mashallah, mashallah. Me Selamiun... Kemi një rrugëtim të përbashkët në karrierë. Është një zë i bukur që krenohet gjithë Shqiptaria. Dhe sonde kemi zgjedhur një duet të mrekullueshëm perla të këngës qytetare të Elbasanit. Një mrekulli! Faleminderit, Kastriot, që sa po të ftova, the thuaj ma datën dhe aty më ke. Faleminderit shumë. Faleminderit. Kastrio Tusha dhe Selami Kolonja. Faleminderit. Sites on the Sabbath, don't I know?
Kastriot, faleminderit që ishte. Faleminderit. Në këtë mbrëmje të këngës moj, ta përcjellim Kastriotin me një duar trokitje. Faleminderit. Ta ftojmë të ulet te këndi të ftuarve. Ndërkohë, dhe ja ku jemi të dy bashkë, me çfarë do të argëtohemi tani? Do doja të kaloj pak në veri, ashtu siç dua gjithmonë të prek gjeografisë shqiptare. Do të këndojmë këngën Shqipërinë e dua dhe një faleminderim do doja të përcjell për autorin e kësaj këngë, këngëtarin Shaqir Servadikun, dhe më pas Oj Kosovo në Naime do të këndojmë bashkë. Me nota shqiptare ta mbyllim Selami Kolonja. Yeah.
jam kosovar. Kur ndigjoj zanin e nanës, që shelen qingji kopen, blegërin dyra tri her, edhe ikën e merdhen. Blegërin dy tri her, edhe ikën e merdhen. Selanik Kolonjën dhe miqtë e tij. Këngë Moj, spektakli muzikor i të gjithë shqiptarëve, ju lë një takim të njëjtën e ardhshme, si gjithmonë orën 21 me të tjerë miq për të sjellë tek ju këngën më të bukur shqiptare. Natën e mirë dhe miru takofshim. Thank you.